Çfarë? Se e po qesh? Ke Sara, ke Sara, vjeni ku? Si ishte ajo çfarë do bëhet me tën tënde nëse ikën? Do bëj unë me jetën time. Jo, mos trego 70 maska nëse ja që Alesa thua çfarë thua në backstage do ta thuash në ekran. Do ta bësh ti të njëjtën gjë ama? Po. Je i sigurt? Po, kadria ime. Po, drita ime të gjoktu ti, kadria. E para një më respekt për shpinë, e dyta mos të shoh më të hash kroketat, me që i thash qoftë të treherë. I pickova pak, nuk i hëngra. Pickova më kroketat, ja e përshëndesim Shef Brandon, i cili është ende në kuzhinë, i cili ende e përgatit kroketat e ti të famshme. U mirakoset ti shumë, je gati për të më rrahur se thash qoftë, apo në zhargonin popullor jeni okej? Okej, se mendova se mëse ku ti thua qoftë ti more. Ja ku është Brandon, i cili është drejt finalizimit të kroketave, por kjo është bukur e transmetimit drejt për drejt, nga një kënd. Nga një këndi shtëpis të këtjetra, ne përgatitim edhe sjedhim dinamik. Ja ku bat kroketa, a e prej këtë telefonatën, disë nga të shmenë. Po do të aprisim. E pritë. E kemi telefonatë regjia? Po ti thua një ralo, që faj ka regjia? Jo, ende. Thua një ralo? Po pse nuk kemi telefonatë ende? Po provoj një moja... Ta provoj? Provoj, ha. Alo? E shikon? Nuk ka. E kemi një telefonatë në kumbje. Sigurisht që telefonata nuk mund të vim atë. Alo? Telefonata vjen pasi ka parë... Alo, mi mbro, pasi puna jote. Telefonata vjen pasi ka parë tre filmat shqiptar në ekran. Shojmë tre filmat. Bravo, tale me mua. Shojmë tre filmat edhe ta kuptosh si bëhet. Mos lejoni njëri tjetrin. A je burr franqezi? Burrat do i shohin mi kal. Këto janë tre filmat shqiptarë që ne kemi vendosur në lojën e kinemas shqiptare. Kemi të reguar, jo vetëm që ne gjejmë pa fund nga arkiva vjone shqiptarë, por ju na keni të reguar dhe surprizuar që jeni fantastik do njerë të të mershëm, ore, na bërim e dhimi koke. Të të mershëm. Merë një direkt, thot, i kam gjetur, bam, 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 ne thejemi si kam të që. Jo, po thuajti që nuk shikojnë më filmat shqiptarë. I qeti dhe që... Nuk po në ndishtë e do të për momentin, sepse ju deshe ditë nga shpia. Një rrath, sa rrath në tjera ka. Po. Shojmë pak personajji në pazët të transformuar, se s'kemi dhe në farin di mesa, a japim tani, beso jemi edhe audio në transmitim. Tre pik pytje, ikim pik pytjet. Unë e kam gjetur kush është. Kush? Ua, të keqen e ti. Jo. Nuk është? Thua e me zëtë lartë kush është. Nuk është, ora? Ja, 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 për një ndime që thoni që s'kanë di mesa. Sara Gjordeni, kjo vajza... Nga sytë që ndodhet të pjesa më majtë start. Që vetëm ankohet, e vetëm ankohet, me ndonë që është... Thua e? Britney. Britney Spears. Nuk është Britney Spears. Nuk është Britney? Po... Ajo pjesa e syve lartë, majtës është fix, në gjashmë. Nuk e keni i tenë qëfar në di mesa jo ka dhënë, sepse ka një në gjashmëri me Britney. Basën profesion, basën, basën. Alo? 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 Po ku je, ku je? Alo, përshëndetja. Na dëgjon nga telefonit, të lutem. Të lutem, të lutem, të lutem. Ule pak zërin e televizorit dhe na dëgjon nga telefonit. Oke, përshëndetje ta shion dëgjaj. Tani përshëndetje, më duke se telefonon për erë të parë? Unë për ju ndjek për erë të parë, që të sa ka marrë nga rruga dhe rastësisht hapa televizorit e këstacioni juaj, që jetoj në Kosovë, nuk jetoj në Shqipëri. Zhbërët atë nga Kosova? Po, mirë, mirë, mirë. Si ishte Kosova? Ftohtë, ngrohtë? Nëse juve po bënë një kuic, unë po bënë një kuic me juve. Ha, qëfar kuicit? Besoj se zëri im ju kujton diçka, apo jo? E para njerë, s'na ke thënë, emrin, që duhet a thua është pa tjetër, duro, duro. Kja them njerë në vesh nëse është... Në vesh ma thuaj. Po, e dyta, këtu argëtojmë e luajmë së bashku dhe nuk bën ti gjëra kaq enigmatike. Ti bësh pjesë enigmëson. Po, me që pas ke qënë në Kosovë dhe me që po në ndekë për jetë të parë, po të tolerojmë të bësh ti kështu enigmatiku i shëpisë. Misterios. Jepina e thua e përshem. Në ratë të parë unë një përshëndes për emisionin, një një televizion shumë fantastik, unë ndjek dhe nga ndej, unë ndjek të novelat e juaja. Unë jam Leo Blidencit, në që fejke në duar. Erdi, Sara tha direk, kjo është Leo. Kështu që ke fituar një dhurat nga Sara, një puthje live nga Sara, për ty sepse të gjeti.
Ndërko, zërin e ka shumë karakteristik zërin Leo. Leo, me që na dhe për herë të parë, ne luajmë me tre filmat shqiptar, ti shikon dhe duhet gjesh titujt e tyre. Luajmë po ashtu me Globin, ku Sara merr një letër, duhet të gjesh për 10 sekonda 7 fjalë shqiptare që nisin me gërmat e Sarës, po ashtu me personazhin në puzzle ose me kutinë e zezë. Me çfarë do luajmë? Faktikisht unë pëlqej atë të këngës, po meqense nuk është, dua atë të Sarës. Atë të okay. Këngës, të cilës këngë? Po se që të një kuit, të po të vesha, po të një gjosha. Kuitin, gjej një këng me ke Sara, italisht. Mos e bëj atë, mos e bëj atë. Dëgjoj Sara me vëmendje, dëgjoj. Okej, okay. Na për 10 sekonda duhet të gjesh 7 fjalë që nisin me AP. Fjalë, me AP. Jo emra njerëzish. Hajde. AP. Po. Aparat. Po. Aparatur. Po. Apartament. Po. Shpejt! Akullo, aja, ja më të mërë. Të mërë, jo. Po si mërë, që mërë, që mërë, ja direkt. Akullore. Ore, piti qikë se është për diskutuar, nga apartamente shkove ta akullorja. Po më nga të rrua, mërë të ndaj. Shkën kohën edhe herë. Ty të përqenë më shumë të jetosh në një apartament në Kosovë, në Tiran, apo të përqenë më shumë akullorja e Kosovës, apo akullorja e Tiranës? Zakonisht në akullorët e Tiranës, si përqenë të që i bëjmë të mamë akullorën dhe sa ndë i bëjmë me qumësh fluor. Me qumësh fluor. Që të më mirë do gjithë shatë të Tiranës. Në fakt janë këto produktet bio që në Tiranë i gjejmë shumë. Leo, suksese në jetë në aktivitetin tënd artistik, faleminderit për telefonatën. Faleminderit edhe juve dhe suksese edhe juve dhe... Faleminderit, faleminderit. Leo, faleminderit. Leo, non c'è. Mirupafshim. E andata via. Leo që nuk i gjeti dot me AP, i filloj me AK. Ku e kam unë kamerën ashtu si që duhet, sepse për te shakave, Sara, është një moment për të finalizuar, sepse na duhet edhe për mediat sociale, ne jemi në hapësirën e telekuicit, nërko këto janë kroketat që ka përgatitur shef Brenton. O, Sara, ti e aq televizive, unë kam në plan pjatën dhe ti ka lotë si për. Përfitova nga rasti që plani nuk ishte ke unë. Po, përfitove nga rasti dhe bërë atë që nuk ishte bërë kur. Sa do më ndihmoj pastaj Nardia, do të kemi një ambient tjetër për ta pozicionuar presë largu, këtë e di Sigi, por kjo është pjata që shef Brenton përgatiti për sot. Nuk kemi mundësi të presim një telefonat. Alo? Alo? Alo, përshëndetje? Përshëndetje. Ku je o Shkodra, ku je? Jo, nuk jam Shkodra, jam Lumja nga Tirana. Më në fund duke gjete njëherë. Më kape matë në një muaj emision të drejt për drejt, më duka i aksendi pak Shkodra, në pra nëjtë thasho Shkodra. Jo. Po ti si kur këndo një armik në Shkodër, më vrave fare. Jo, jam pajësore me të gjithë. Peshore je dhe ti. Qëpa shënje je në horoskop? Qëpa shënje je? Jam Britsjap. Më la, kesh, të këtë dyja. E ndoj që horoskopin sot, apo tani ka ardhur para ekranit? Tani ka ardhur para ekranit. Kishe një ditë mirë, si pas zodiakut, kështu që... Po, Britsjapi kishte një ditë pozitive. Qfar ka gatuar zonja që është sot në studio? Qfar ka gatuar në shpi? Sot nuk kam gatuar akoma, po do bëj një gjell me bamje. Gjell me bamje, ti nuk e ha bamje. Ne të rinë ti jemi të ndarë, o ata që ngordhin për gjell me bamje, o ata që se përqenjë fare, si puna ime që nuk e dua fare. Shtojmë një gjithë tjetër. Shtojmë një gjithë tjetër. Emi në dashur nuk ma the? Lume, ta marrë edhe para 4 ditësh, kam fituar. O e, po më farë ta një lume, fitove do prap dhurate? Sa herë do fitosh lume? Jo, fitosh për kënajsi, edhe pak më dhap dhurat. Bëj shaka, lume, bëj shaka. Me qëfar do luaj, me dashur? Me lojën e Sarës. Hajde, në ngordhët me këtë Sarë. Ka filluar ta quaj loja Sarës të një. Në ngordhët, Sara. Okej. Mirë, nëse i para ekranit akoma më mirë, për 10 sekonda nga duen 7 fjallë jo emra që nistin me hu. Me hu. Hu. Po. Hurma. Po. Hurder. Po. Kutim. Po. Shpet. U hutua. Hutim e hu. Huligan! Huligan! Humba meno! O lume! Je fantastika, shu! Për një shumë të frikë! Lume, të kemi shumë gjanë pas një ditë të mbarë. Faleminderit për të telefonatën. Miru papshim. Më ndimoni, quna dhe goca. Në base mëndje regjizoriale, në base mëndje alla operatoriane. Operatoriale. Në toni ju një vënd
Më thoni, jo mos më thoni asnjë gjë, më thoni, ka i telefonat apo jo? Sa e zjate për këtë pyetje? Ti e morë vesh cila ishte pyetja, po unë vidim gjërat në ekran gjitha. E, mirë sa i flutën. Jo si ti që më del mua para planit, alo! Alo, përshëndetje. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Alo, përshëndetje. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Apo! Me këtë po flasim. Elona nga Berati. O, Lona. Nëse u gjitha u rrit me për emisioni. Lona, po të jetë një mistrec Berati në studio dhe më të mos jetë emisioni fantastik, nuk shkon. Ska gje. Ini, ini të dy, ini, Sara është me bukur se ty. Po, normalë që është Sara me bukur se unë, hajde Sara këtu. Urdhra, shikoj, a e di? A e di ti që si është Sara? Si urdhra, normalë që gocat janë më të mira dhe më të bukur, që si e kemi? Për mashallah. O, Lona. Urdhra. Ti je studente, je e martuar, ke 4 fëmijë, je divorcuar. Jo, jam e martuar, kam 2 fëmijë. Që i paqë me jetë, si kanë emrat? Falem. Djali e ka Daniel, vajza e ka Lira. Si kishin emrat? Daniel, djali, Liri, vajza. Oke, mirë, a do më dimosh pak një dimes që dua unë nga ty, të shojnë 3 filmat shqiptar, ti me ndohesh dhe ndimojnë dhe ata që do t'vinë pas teje. Mosik nga telefoni, shojnë 3 filmat shqiptar. Dakor. Hajdi shojnë. Mos lejoni njëri tjetrit. A je burr Franceti? Burrat bajshofin Mikal. Pse unë doja të shikonim filmat shqiptar, se është një nga lojrat që ka shpallur më shumë fitues. Ke ndonjë ide cilat janë 3 filmat shqiptar? Jo, nuk kam ndonjë ide. Alo? Unë nuk kam ndonjë Berati... ide. Ju dëgjoj. Po, kemi ndonjë ide për 3 titujt e filmave? Nuk kam ndonjë ide, po unë doja të merja pjesë tek loja me puzzle. Okej, okay, ja e shohim dhe personazhin e puzzle. Kush është vajza në ekran? Unë mendoj se është Kristina Aguilera. Ja ta shohim. Na kapi dhe lëmza live. Ja ta shohim pak. Kristina, ku të ngjan me Kristinën? Te flokët, te syçka, ku të duket si Kristina? Te syt pak. Te syt pak. Mirë. Rikthehemi në studio. Do më thuash nëse do ishte Kristina, do ma këndoje një këngë Kristinës apo hiç fare? Nuk këndoj dot. Nuk këndon dot. Mirë, nuk të veu në siklet se nuk është Kristina, e dashur të përqafoj fort. Faleminderit. Faleminderit, miropafshim. Të fala bëj Berati tim. Faleminderit shumë për telefonatën. Vazhdojmë të jemi në një transmetim të drejtë për drejtë në 069-92-92-646. Që kur ne nisim këtë transmetim, ju kërkojmë të rezervoni telefonatën tuaj sepse tani në hapësirën e telekuicit, por edhe diku nga ora 13:01 çerek e 15 minuta ne argëtohemi së bashku. Kemi parë 3 filmat shqiptar, kemi parë edhe personazhin në puzzle. U tha pak me Kristinën, e shohim pak tani edhe një herë se çfarë ngjashmërie mund të ketë kjo me Kristinën. Në fakt, po të ishte Sara Gjordeni, do thoshte që jam unë. Po nuk është. Hajde, më hajde, hajde. Po nuk është, është apo s'është? Ke ti në fakt jam apo nuk jam? Po nuk je ti tani, seriozisht ke? Pse u largova? Hajde, je. Pse u largove ti? Kush tha që u largove mi goc? U largove. Prapë do ti thuash gjërat. Po pse s'u ndje fare që s'po pisja? Të pirunin që kam unë këtu. Ç'do bësh me atë? Do provosh kroketat? Të betohem deri në fund të korrikut do bëj një pjatë me emrin Sara. Një pjatë me emrin Sara. Do bëj një pjatë me emrin Sara se ma ke sjell këtu. Çfarë mund bëjmë një pjatë me emrin Sara? Tu. Se çfarë di unë? Ka një tele? Alo? Alo? Prite pak, prite. Alo? Alo? Përshëndetje. Përshëndetje. Si quesh? Shkëlqim jam. Shkëlqim? Shkëlqim nga Tirana. Nga Tirana? Shkëlqim nga Tirana. Pa. Inderuar si e? Inderuar, ju vjeni? Mirë, më duke është pak pa qef, apo kështu je? Në është i qef. Grip qef. Si? Më ka zënë një grip i lehtë sot, shkuara. Ka keni kam kaluar një grip të lehtë. Të shkuara. Ha supra sa më shumë. Sup sa më shumë, çaja sa më shumë, bështillu mirë në shtëpi, na shikon edhe shërohesh. Lëng portokalli edhe trokit. Patjetër. Shkëlqim, një pyetje shumë, po shumë të drejtë për drejtë. E ke ndarë mendjen, do fitosh sot?
Pa kismet? Pa kismet, më pëlqen. Me çfarë do luajmë? Me filmat, me personazhin, me kutinë e zez, me Sarën, me lojën. Me kë? Me lojën? Me Sarën. Me të parën, me këtë parën. Me Sarën. Ah, me Sarën, hajde. Okej. Me Sarën o vllaç. Me Sarën. Sarën o vllaç. Me Sarën, pra. Sara është. Ajo njësh jo lal. Ua, e, shiko çfarë rasti e frikshme. Shkëlqim. 7 fjalë që nisin me SHK. Me SHK, shkëlqim. Po. 7 fjalë, jepi. Jepi. Shkëlqim. Shkoll. Po. Shkëlqim. Po. Po si harrove emrin tënd? Shkëlqim. A, more shkëlqim ato sekondat që ikin. Po të gjopë, për inat të shkëlqimit që nuk shkëlqeu tani. Shkëlqim. Po no. Mblidhi forcat, thuaj gripit, hajtë miru pashim. Edhe provoj edhe njëherë. Na i thuaj edhe njëherë tani, 7 fjalë me SHK, hajtë. Jepi. Shkëlqim, shkund. Po. Shkuadër. Po. Shkulltuar, shkëndi. Okej, të përshëndesim në knaqe, shkuadër. Falimderit, shkotim. Të shkuarë atë, mirë papshim. Mirë papshim. Si harroj emrin e vetë? Sa duket një rrymë shkret kur është me grip, shkuadër e bënë shkuadër. Ska problem, i falet. Po do një gjë tjetër qafë, se tha dhe i tjetër nga... Shkolla. Jo, jo, një gjë me SK e bëri SK. E me ti se dëgjona për jo? Shkuadrë, ta vëna, nuk e mërë dështirë. Po e me si qeshe dhe për një gjithë tjetër ti, po se për qaj qeshe dhe da një. Jo, me shkuadrën qeshe. Shkuadrën. O, shkëlqim. Ska gjë. Të shkuar, o, shkëlqim, puna madhe se jemi grip, ne ishim dyja vëresht, petë dhe dolem dhe në emision. Ska gjë. Dhe s'na tha njëri, shkoni në shpi se e një keqë, po jo, ngordin e transmitim, nuk ka. Ke bo kontrat, dhe në korri këtu, nuk ka. Shna, ti që fare. Te na e ke bërë korrikun. Do flasim, do flasim. Po na duket korriku 20 vjetë. 30 vjetë e dritë largë. Po me ka. O, që vdi që me këtë shkëlqime në time. Alo! E te shkëlqeje, gjitha. Për shëndetje. Për shëndetje. Di që më gati qeshurat, me ke bo flasim. Dhe Miranda nga Durrësi. O, Miranda. Zimet mira pacit, urdhëra. Po seriozisht e ke që vjen kështu, avash, avash, qesh pak o Miranda, qesh? Ja, po qesh, ja po thash bëhë pak serioz dhe që të hynë li me ty, pra. Po, ku në... Të pushoj edhe si të qesh uri, pra, të dalon të i qesh. Të të mdoje se ka kjo që qesh kopë. Po Miranda, po kush nuk ka bëjnë serioz o Miranda? Sa të hymë pak në temë seriozitetit. Edhe vazhdojnë qeshë. Miranda, Miranda, i pe këto kroketat që bëri shefi apo si pe? I pashë dhe më pëlqyen shumë për zotit. Ja, Miranda, shikoj. Ajo, mozzarella brënda, ha? Mozzarella brënda, jep një... Ate të ndajmë këtu pak më televizive. Shikoj, Miranda, si është, ja. E shikoj mozzarellën brënda, është e gjitha. Shikoj. O, kjo gjëja, e ka të përmallë e mërë. Pasta e bënë edhe me salcën këtu, i ku Brendoni, por Brendoni meriton një të lumë shinduar, se e... Ja, mëjti. Të madhe bëllë me meriton, jo të shu, për shumë të madhe meriton e të lumë shinduar, se gjdo dit, si jo shumë gjëja të mja, që që i gatuan. O, Miranda, unë nuk e di, o Miranda, ti bënë komplimente për Brendonin, dhe kjo vetëm ha. E provova pak, e kam këtu, më vjen e rrugë. Po i për të mërën i ka bërë, nuk i kam... Bravo, ja, që hapin zili kur i shikonë atë. I kam këtu, o Miranda, i ndje aromë dhe nuk i hatë dotë. Qo, edhe unë pirullin e kam këtu. O Miranda, si një zonjë me përvoj jetësore, a ka ndo një kotë që fosë që mund të bëj një rikë të, apo i qëfare? Barë mi ju. Jo, se është shumë gotë e mirë, e bukur, edhe... Po, ashtu ju duke t'u ka ekrani. Dëgjoje. E, se më t'ishtë e mirë, dhe ti nuk e mbaje aty vetë. E, dhe ti din t'i zjedhësh. E, Miranda! E, Miranda, vërmënd! Ke të drejtë, o Miranda, aj shumë jam penduar, sa që ky shpirt ma di. Gjdo mbrëmje, unë e di si qaj në shpirt, gjdoja që mora Gjordenin. Në ndush të ftot mblirë. O, bo, bosu si unë dava, qa doja që ka napsoj, që do të rritë një ditën. Janë të shkruar atë gjitha, ishte për të hequr kjo. O, Miranda, me qa dëlluar? Për njërë junë janë.
ta puaj ti. Me qatë kesh qefin ti. Ajde me që ke qef të Sarën, provoj mje këto fjallet Hajde. Të Sarën. Me tot fjallet e shpejt, a? Po, që, a, po. Tja posë dhe kotë, si djetë, tja posë dhe sot kotë, ajde. Mirë, 10 sekonda për 7 fjallë që nisin me përë. Me përë, hajde, fresh, jepi. Oh, prendja. Jo me u, me përë, hajde, nisim dhe njëherë. Ja, ja. Shrite, nisim dhe njëherë. Miranda, qëfar ke pirë, Miranda, dua dhe unë pak nga lënda jote narkotike, Miranda! Ku e ble të shkoj dhe ku e ble atë gjën? 10 sekonda, Miranda, për fjalët me përë, edhe njërë, hajtë! Pres! Po! Po! Prag! Po! Po! Ma, nuk e ditë, para! Pritje! A, pritje, po? Po, varë të mujë! Program! Program! Miranda! Prevalion! Me thëmë të drejtën o Miranda, në ka një nga telefonuset që unë kam shumë gjan një e ti. Të përqafoj fort dhe falimderit. Falimderit, ta kaloni bukur edhe unë kur ju shikoj knaqem. Falimderit Miranda, nuk e di falimderit që ku qësë ditë mbarë. Miranda, falimderit edhe ti. Përqafime fort, falimderit. Miru papsi. Falimderit gjithashtu. Po, nga të erdi kjo. Kam kuptuar që po t'i them gjërat live, edhe pse të gjithë më kanë thënë mos i thuaj gjërat live, vetëm kështu njerëzit mund të zënë mend. Vazhdoni t'i thoni mos i thuaj gjërat live. Kam një objekt përballë hapur që ju lutem shumë mbylleni. Ju lutem shumë mbylleni për të mirën e shëndetit tonë. Është karma kjo, se kështu na than ti në grim. Nëse doni të na keni në emision, ju lutem mbyllni atë derën e madhe që sjell gjithë korrentin e ftohtë në INTV. A e kam një telefonat? Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mje dita, gjegjë nga fjeri. Nga? Nga fjeri. Nga fjeri. Po si e? Po, po mirë ja këtu, po shtim kohën. Po shtim kohën, që është kjo vla po shtim kohën, vetëm të shosh Sarën, kalon koha fluturon. E po prandaja, me Sarën po shtim kohën. A ty dil. Faleminderit që është shtim kohën. Dhe me lojën e Sarës duham të lozën. Jo, para se të shkojmë tek loja me pazën, më thuaj pak, ti punon studion, çfarë bën jetën tënde? Me çfarë shtyn? Jam student. Për çfarë? Maturant. Maturant. Uroj shumë suksese. Ndërkohë sot jam pushim. Sot je pushim? Se çfarë është sot? Po. Është ente, po çfarë është? Nuk ka asnjë gjë, po isha un pak zaif edhe lash pushim. Po lëri këto. Ka qenë pa shef. Lëri këto edhe nat, po arsyeja vetmi ishte që një herë në javë do marr pushim se do shoh Sara Gjordenin. Po, po, kjo ishte arsyeja vërtet. Po ta ndim se si, kuptojmë ca gjëra, mes çunave i themi çfarë. Me lojën e Sarës do atë. Po, ja shohim puzzle-in në ekran. Faleminderit në korrigjim. Jo puzzle. Jo puzzle-in, loja e Sarës. Lojën e Sarës. Sot e kanë me lojën time. Po tani kemi kaq qort që flasim për Sarën dhe t'ja prishim qefin Sarës. Jo, jo, mos e prish ti Sarën. Mos ja prish qefin. Mirë, 10 sekonda për 7 fjalë që nisin me UR. Nuk po e dëgjoj. Me çfarë? UR. UR, UR. Si ura. Hajde, ta bëj një fjalë. Po, UR. Okej. Okay. Jepi. UR. Po, shpejt. Uf, u. Ulitse. Uragan. Ulitse. Okej, okej. Nuk ka më fjalë. UR gjithmonë ulitse janë. Mosik, mosik. Sa ajo ishte fantastike. Bëj edhe një plan. Ke 10 sekonda plan për edhe një. Edhe një. Jepi, edhe një. Me u. Ha, jepi. Uragan. Nuk e di e u. Ka mund të jetë tjetër me u. Urthi. Të përshëndes, ke fituar një fjalor shqiptar me emrin Sara që i ditë gjitha fjalët. Je e zakonshme. Gjithashtu, mirë pasi. Mirë pasi. Edhe mos merr çdo ditë leje te shkolla, vllase. Jo, jo, një herë, në një herë në javë për të folur me Sarën do e marr patjetër. Mirë, një javë për Sarën. Dakor, po. Është më se mjaftuesh me një javë për Sarën. Të delo valla, një javë tjetër je kështu, mezi, nuk e di. Të përshëndesim. Po, po. Mirë pasi. Mirë pasi. Faleminderit, në të vrasë. Faleminderit shumë. Imaginoni, njerëzit kanë qef një herë në javë të sakrifikojnë për ty, unë të kam çdo ditë. Prandaj jam i bekuar.
Faleminderit. Ja, sepse pjesa nga smoja, nuk të ngacmojun ty o xheva i jetës sime. Dgjoj, a mund të shkëputemi ne tani? Patjetër, do shkëputemi për pak për të rikthyer me temën e javës. Mezi po pret të qeshesh, po do qeshesh. Jo, më kanë ngrirë monzat, në fakt ai shumë kam qeshur. Tema e ditës. Po, është ka të bëjë me riciklimin e materialeve të ndryshme dhe me krijimin e rrobave, veshjeve me to. Bëft mirë, Ermal. Më shqyrse edhe unë njëri jam. Kam edhe unë. Do të themi pas pak kemi publicitet. Mos lejoni njëri tjetrin. A je burr francezi? Burrat do i shohin mi kal. Ok, jemi duke parë puzzle-in në ekran. Puzzle-in në ekran. Personazhin në ekran. Masio. Ne që ta bëjmë zgjidhjen kështu. Kjo ishte personazhi enigmatik. Është thënë për Britney Spearsin, por jo Stella Salaku bashkë me tërtuar në dytë me Jonën kishin dyshimet e tyre, por ne kemi mbetur kështu, kemi mbetur në dyshim se cili është personazhi. E kam një telefonat tani? E kam. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Me kë po flasim? Me Lorencin nga Lushnja. Ua, Lushnja. Mirëserve Lushnja. Komshiu jot. Komshiu im, po. Nga Berati në Lushnjë, edhe i Sarës, edhe Sara ku çon. Ha. Po. Do me thënë ti, je një diplomat se the, po vë një këmë në Berat, një këmë në Kuqov, jam në Lushnjë. Po si e? Shumë mirë. Si shkojnë punët atë nga Lushnjë? Nga Lushnjë mirë. Mirë, ti je krye familjar, je student? Krye familjar. Krye familjar. Me çfarë do luajmë bashkë, me fjalët, me personazhin? Me filmat. Me filmat, ti shojmë edhe njërë, duam tre titujt e filmave shqiptar, i shojmë. Mos lejoni njëri tjetrin. A je burr francezi? Burrat do i shohin mi kal. Ha, si jemi me filmat? Me filmat jemi mirë, ne. Hajde, na thuaj një herë ti. Do nisem Ermal vlla, nga Lusha do të vinë në Tiranë. Më thuaj. I pari mund të jetë guri i pesës është njeri. Do li e dasë në stime. Po? Është i fundit. Po? Edhe i tjetëri është këmishat e fundit. Edhe njëherë titullin e fundit? Këmishat me dyll. Këmishat me dyll. Këmishat me dyll. Ore, je i sigur që janë këto tre filmat shqiptar? 99.9. Po pse nga që... 1% e ka bashkia. 1% e ka bashkia. 0.1 në këtë rast. Po pse nga që ti e njëri shumë i dhënë pas filmave, ka ndonjë detaj që e fiksove me njerë? Ja, i ndjek shumë ka la filma. I ndjek shumë. Mirë, më ndimo pak Arlis. Eja, Arlis afro këtu. Eja me djelin, eja. Eja, me djelin. Pak, ledzoj. Jam larë nga televizori. A? Je larë? Jam larë të interferon linja. Okej, filmi parë është? Këmishat me dyll. Filmi 2 është Guri i Besës dhe filmi 3 është Dollia e Dasmësime, kështu që urime... Kështu që urime, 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 urime! Bravo! Faleminderit, faleminderit! Bravo, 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 keni fituar... Jep, Ermal, kush është ajo që s'ta keni fituar nga... Kush është një zonjë aty që vërtet e entuziasmuar? Ua, fituam! Esh, super e bukur ajo! Me kë je aty afër? Alo? Jo! Nuk e ikur ti. Nuk e shantë kesh ikur. Personazhin nga Lushnja ka ikur? Ska problem, ja të regojmë dhuratën, se gjithë se si do jetë... Ne numër e telefonit sigurisht që e kemi. Pa tjetër. Nga Kalimero, i dashur për zonjën tënde, ke fituar këtë varse Argjendi me Kristale Zvarovski. Ta gëzoj zonja jote. Sarës i ku mëndja dhe ka të drejtë, se shumë e bukur. Ta dhia unë o Sara, ta kësha dhe në ty o Sara. Të e kisha këtu dhe nuk ja dhashtë Sarës. Shumë më vezullu.
Oh, Ermani është shumë e bukur. Në vërtet? Po. Është vërtet. Kalimero, faleminderit. Ja ku e kemi edhe nga Kalimero. Faleminderit Made in Italy për ndihmën që jep ti transmetimi për të bërë njerëzit akoma edhe më të lumtur. Mers, të lutem shumë, patjetër ti e ke gjanë numrin e telefonit. Zotria nga Lushnja ka fituar. Ne e përshëndesim edhe ta gëzoj zonja jote. Ka një tjetër telefonat? Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Me kë po flasim? Me mua që më takove shpar, Erman. Si? Si, me mua që? Që më? Me mua që më? Si? Takove shpar që mora orën. Me mua që mora orën? Ajo që ka marë orën. Aaaa, vajza jeni takuar shpar. Vajza që ishte në inë që mori dhuratën. Po, sot në mëngjes. Po, se na bëre lëmsh. Ishte erdhe sërish. Na bëre lëmsh, me siguri ti ke vetëm 2 sekonda, ja po them 10 sekonda, për të na dhënë ne impresionin e orës, sa të pëlqeu, ta dëgjoj dhe publiku. Si të duk ora? Ua, më duk ora shumë e mirë, sepse kam marrë dhurata, por jo nga njerëz që nuk i njoh për shembull. No. Edhe më pëlqeu. Jo, e meritove se ke fituar. E meritove se ke e meritove, na bëre një poezi që na dritëroi të gjithëve. Mirë dashur, na lejo të përqafojmë. Faleminderit për telefonatën. Ti japim mundësi të tjerëve të argëtohen, duke qenë se kemi shumë pak kohë. Sapo e more dhuratën tënde. Faleminderit për konstatimin dhe ndërhyrjen e drejtë për drejtë për një zonjush e cila mori ordën e Verde Watches. Ishte sot në mëngjes në ambientin edhe në studion ton televizive për të thënë faleminderit se më pëlqeu. Ishte shumë e dashur e takove, patë mundësi apo? Jo, nuk pata mundësi të takoja, kam qenë në grim. Ishte duke u rregulluar Sara, është një mundësi edhe për ne, për gjithë shikuesit e shikueset që vinë. Ti takojmë momentin që marrin dhuratën, shprehin edhe simpatinë për programin, kështu që ju kemi xhan të gjithëve. E kam un telefonatën apo ua. Mos ta harrojmë. O, ç'të bëj un, si ishte ajo, si ishte? Si ishte? Ja këtu je. Ja, ja ku je, si ishte? Ishte shumë me zemër. Më duket se e kam një telefonat pa zemër. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Me kë po flasim? Alo? Alo? Si jeni? Mirë, si jeti? Jam Gjeni, nga Durrësi. O Gjeni, po si jo Gjeni? Mirë, po juve? Ja, si të duke mine, na thuaj pak. Shumë sport sot. O Gjeni! Ullë farë. E, pra! Faleminderit, na dëgjon nga telefonin, që se duke na dëgjon nga televizori, ullë pak zërin. Ullë pak zërin e televizorit, që nga të gjosh nga telefoni. Po, okej. Okej, faleminderit. Doja të lozja me lojën e Sarës. Okej, e malë më të të mo. Okej. Jepi. Mirë, 10 sekonda për 7 fjallë që nisin me so. Me so, jepi. Jepi se ke vetëm 10 sekonda. So. Po? So da. Po. Që më shpesh? E o Durrësi, o Durrësi, o Gjeni, unë të asjedh, jo jo, të asjedh botën në dorën tënde, thuaj dhe njerë 7 fjallë me so. Hajde, thuaj edhe njerë. Hëmi, iku, iku, ja. Iku, iku të anikoha. Portës ja aprohet, faleminderit për telefonatën Durrësi, të përqafoj. Faleminderit, miru pafshim. Globi rëtullohet, portës i afrohet, falimderit. Alo! Përshëndetje. Përshëndetje. Me ka po flasim? Ani nga Berati. Dy telefonuet nga Berati sot. E kupton që bëhet? Berati, e fat, e fat. More, more, more. Po si është Berati? Jesi, jesi, asha. A ka pun në Berat, apo nuk ka pun në Berat? Po, po funë ka flotë, po, ka janë dhe bela disa. Po, nuk ka profesionist. Do më lejosh të shojmë tre filmat e rinë shqiptarë në ekran, mos u largon nga telefoni, shikojmë edhe ti, që ti shojmë së bashku. Jepi. Dhe jo artë. Je vajzë e pjekur tani. Berati,
Ajde ta mbyllim edhe me një fitues nga Berati, mos bëj kështu tani, na i thuaj tre filmat. Atëre i pari ishte Rruga e Lirisë. Aha. I dyti? I dyti ishte Lum, Bi Lumin Drin. Po, i treti Bi Lumin Osum. E treta ishte Osumi. Nuk u kënë bimure. Më duket se dhe vete dinte që nuk po i gjente. Ke dhënë tre filma, a i dyti Mbi Lumin Dream, unë se kam parë ndo njëherë. Jëtë Mbi Lumin Dream duket, si e ka. Mund të ishte Mbi Lumin Osum, hajde det, na i përkëdherje pak sedrën me që kemi Osumi në Berat. Po Mbi Lumin Dream, unë nuk e di. Inderuar të përshëndes, asë një nga filmat nuk e gjetur. Falinderit për telefonatën. Iku në la. Mbi Lumin Drin. Ma njofton në regjia ndërko si jemi me telefonatën e fundit, apo kemi ko endë. Kemi dhe një telefonat fundit. Alo! Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se endë. Mirë si gjeta. Si quhesh? Si quhesh? Besi nga Tropoja. Besi apo Desi? Ajde të lutem, besi mos vazhdo. Besi nga Tropoja. Dua një super duar tropitje për Tropojën. Ja, një falim gjerit. Ja, pita dhe gjoj. Jepi Juli. Bravo, Juli. Bravo, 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 Tropoja. Ule pak zërin e televizorit, të lutem. Shumë falim gjerit, shumë falim gjerit. Ule pak, ule, Zari. Ule. Duket një pritja, duket një pritja të televizori juj. Shumë falim dhejt. Ule pak zëri televizori, të lutëm, Tropoja. E ula. Ule pare. Ore, ule pare, o vla, ule, komplet. Po lërë nga të e uli. O të vjetra, ko mund për e zërë. Ska fare, zë fare, qute. Ta, Nika, hajde më thuj njerë, a më thuj njerë qa bët nga Tropoja? Tropoja fantastike. Nëse dikush që në ndihë tani nuk ka ardhur kur, po kur në Tropoj, më jep një arsye pse duhet vizitoj Tropojën? Shumë arsye. Një më jep. Hajde na thuaj një. Për shembull, mikpritja. Mikpritja e Tropojës. Mikpritja e Tropojës. Ushqimet, si janë ushqimet në Tropoj? Ushqimet e Tropojës janë plot, nuk mund ta cilësoj. Ka plot. Ne nga Tirana, a mund të vim që të dashurojmë cikat e Tropojës apo s'na lejohet? Po, pse me plasi, sepse ne Tropojën do vim me dashurojmë batë në Tiranë. Jo, ju hajdeni në Tiranë. Hajdeni nuk ju në talon një ripo. Ju hajdeni në Tiranë, po ne atë vim në Tropojë të marim dojnë cikë Tropojë apo hiqë fare? Apo s'janë dhe bukura. Me plasi. Me knajsi se unë kam dëgjuar që janë edhe shumë punëtore qikat e Tropojës. Edhe shumë bukura. Ju falim dhe shumë. Me qëfar do të luajmë i dashur, shpejt e shpejt se s'kemi ko? E, me cikën po luajmë, po luajmë atyre. Me kë? Me kë? Me vajzën kra. Oke. Si ishte emri cikës? Me cikën. Me cikën orti. Me sarën. Me sarën. Me cikën tonë. Me princeshën. Mirë, për 10 sekonda na duhen 7 fjalë që nisin me K. Me K, K dhe Ë. Jo emra personash, jo emra shtetesh. Nisim. 10 fjalë. 10 sekonda për 7 fjalë që nisin me K. Me K. K dhe Ë. Afro-Arlis. Atëherë. Afro-Arlis edhe ta nisim edhe një herë. Okej. 7 fjallë që nisin me K dhe Ë. Mose nga tro vajzën, qësën shumë, mose nga tro vajzën, lene vajzën në klasit njështëm. A ta lumë shumë të. Dë gjo, ja po ta japu një fjallë se hutove fare me qikën. Këmisha. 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 Vazhdo. Respekt, po e nga tro vajzën, lene njështëm vajzën. E këtë ka arme më kënë. Këtë ka. Ore, kytë ka ardhë me të marë ty, më duket mu, o, ti shok, nuk meret kjo ashtë toke zanë. Ka dëgjuar, më duket zi, ka qem nga meri. Ashtë toke zanë, unë arroje. Jo, me. A do marë dojnë dhuratë se Sarës ka shanse me prek njëri. E, që coj, e, që coj, se nga berati e. Nuk pa prek njëri qikën. Nuk dhe më shumë, të shkush vajten. Ate, shpet, i kemi 7 fjallë apo jo se jemi në limite kohore, shpet. 7 fjallë me kë, jepi. Haj. K
Kalli. Jo, me k dhe ë, këmba, për shumë ose këmisha. Është e pamundur. I dashur të përqafoj të falatropojës. Faleminderit. Se shumë të vish vllat, më marrësh mua çikën e emisionit, nuk e di. Mos guxoj më njëri. Po mos e ndalo, mos e mbas. Jo, harroje ti. Dac nga Tropoja. E dac nga malet e jugut, nga të gjitha vendet malësore, nuk ka trim që më merr mua çikën. E vërtet është. Rrof. Rrof, adi këtu dani ti. Mbyllë e malë se jemi drejt fundit të të regjia, u knaqëm edhe sot. Pa, nesër do të qemi po në tjetë në orë, një por, nesër jemi drejt në orën 14, da jemi 11 drejt në orën 14 live në ekran në NTV, si jemi nesër. Grupashi, falim dhe gjinë. Grupashim.